Nga muaj prill, dy gjyqtarë të gjykatës themelore në Gjakov do të dalin në pension dhe kësaj gjykate do t'i mbeten për shqyrtimin e lëndeve vetëm nën gjykatës. Kësaj gjykate me degët e saj në Rahovec e Malishev, vazhdimisht i janë zvogluar gjyqtarët. Gjykata themelore e Gjakovës në vitin 2013, kur filloi punën pas riorganizimit të gjyqësorit, bashkë me kryetaren e saj kishte 16 gjyqtarë. Një vit më vonë, ajo mbeti pa 4 prej tyre, dërsa si vjet, rrezikon të përfundoj me vetëm 9 të tillë. Gjatë vitit 2013, kjo gjykatë, kur ka startuar, respektive gjykata themelore në Gjakov, ka qenë me 16 gjyqtarë, me në krye me kryetaren e kësaj gjykate, ndërka që dega në Rahovec ka patur me 6 gjyqtarë, të cilët vazhdojnë të funksionojnë ende, Malisheva ka qenë me 5 gjyqtarë, për çka ka mbetur në shtator të vit të këtij viti faktikisht vetëm me një gjyqtarë, një gjyqtarë të thotë ka kaluar në prokurori themelore të Prishtinës dhe tani ka ngelur vetëm 4 gjyqtarë me në krye edhe me gjyqtarin mbikëqyrës. Ai sfidën e kryerjes së punës me numër gjithnjë më të vogël gjyqtarësh e konsideron kryesoren për 2015-ën. Për momentin jemi 12 gjyqtarë në gjykatën themelore në Gjakov, do thotë me në krye dhe kryetaren, por që nga faktikisht 1 prill i vitit 2015 presim që do të ngjelim vetëm 9, sepse dy gjyqtarë, njëri i cili punon në krimet të rënda dhe tjetër gjyqtar që punon në materien civile dhe të ekzekutimeve do të pensionohen. Gjykata ka si qëllim shtimin e numrit të gjyqtarëve dhe ndërtimin në objektit të ri, ndërsa për këto çështje pret ndihmën e Këshillit Gjyqësor të Kosovës. Presim që Këshilli Gjyqësor të funksionalizohet dhe të përfitojmë prej mundësisë që kandidatët të cilët kanë aplikuar ndoshta do të përgjigjen dhe do të jenë gjyqtarë të cilët do të emërohen edhe në këtë gjykatë. Antarëve të KGK-s u ka kaluar mandati që nga vera vitit e kaluar, ndërsa antarët të rinj duhet të kalojnë në përkuvendin e Kosovës për të zgjedhur. Megjithatë, sipas kryetarit të gjykatës, këtu u krye shumë punë gjatë 2014-s. Gjykata në Gjakov, pa degët në Rahovec dhe Malishev, e kishte nisur 2014-ën me 9062 lëndë të bartura nga vitet e kaluara. 1437 erdhën gjatë 2014-ës, duke i quar lëndët që ishen në punë në 10520. Gjykata kreu 2088 lëndë, ndërsa i mbetën për të shqyrtuar edhe 8441.